Në aktivitetin e mbrëmshëm, PDK-ja fillimisht takimin e parë e kanë mbajtur në gjimnazin Remzi Ademaj, e ku ishin prezent kryetari i komunës Shaqir Totaj bashkë me kandidatët që po garojnë për Parlamentin e Kosovës. Edhe në këtë takim u tha dhe u dëshmua mobilizimi i jashtëzakonshëm dhe mbështetje fuqishme qytetare për kryeministrin e ardhshëm Bedri Hamza. Qytetarët shprihen besimin e plot për një lidership unifikues dhe zhvillimor që e çon Kosovën përpara me stabilitet, përgjegjësi dhe punë konkrete në shërbim të interesit të përgjithshëm, kurse kryetari Totaj me këtë rast ka prezantuar se cilin nga këta kandidat duke i vlerësuar lart. Manipulimet në sektor të energjisë, përshihni edhe vetë qysh është trefishu çmimi i rrymës. I kemi vizituar disa biznese që kanë dalë në drejt të tij. Pothuajse të secili kemi trefishim të çmimit të rrymës, që nuk kupton rritjen të kostos për çfarë do lloj produkti apo shërbimi që ata bën. Që kjo e degradon standardin edhe kvalitetin e jetës në aspektin ekonomik. Andaj kjo duhet të ndërpritet. Kemi shumë arsye me këtu për zgjedhje. E para modelin e qeverisës lokale, cilën e kemi dëshmu në krye me kryetarin Shaqir Totaj, mund ta bartim edhe në nivel qendror, për shkak se atje kemi një kandidat për kryeministër i cili e ka dëshmuar veten në secilin pozicion politik që e ka bërë në periudhën e pastukut. Edhe si ish ministri i financave, edhe si kryetar komune, edhe si ish guvernator. Ja është bërthama e një shoqërie. Një familje e shëndosh është edhe një shoqëri e shëndosh. Që më strik duar kryq dhe t'i shoh se si po na degenerohen familjet tona, janë kyç në politik dhe dua ta ngrej zërin dhe të jem zëri juaj që ta shpëtojmë shoqërinë tonë siç e kemi zakon, t'i ruajmë vlerat dhe zakonet tona shqiptare. Shqetësimi më i madh për Kosovën është rinia. Jo pse Kosova nuk ka kushte, jo pse Kosova nuk është bank, Kosova është shtet, Kosova ka gjitha të mirat, mirë po i duhet një mirë menaxhim. Shqetësimi më i madh i shoqërisë edhe i rinisë është që fatkeqësisht nuk janë të e pa ma Kosovën si alternativë për me kriju jetën. Shkollat nuk du të jenë prodhues të njerëzve të pa punë, për njerëzve që punojnë, për njerëz që rritet mundësia. Besoni tek plan programi Bedri Hamzës, sepse ka prek gjitha pikat për cilat Kosova sot ka nevojë. Mirëqenia familjes, digniteti i punëtorit, zhvillimi ekonomik e gjitha tjerat. Andaj, për me shku këtu për para, më kërkojnë nga ju mbështetjen, kërkojnë votën e juj, sepse vetëm me votë mund të largojmë këtë kesh qeverisja. E kandidatëve kemi qenë në ekipën e Shaqir Totaj. Edhe kemi dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për komunës. Unë po mendoj se tash është koha që zoni jonë më dëgju pak më lart, për të vetëm në arsye. Sepse zoni jonë mundet me tregu problemet e qytetit tonë. E kur na ngrisim zonin aty, sigurisht që kena me përfitu për qytetin tonë. E ka të i dush dhe gjohë, po e rëndësishme është se dhe para opinionet me thot të da sulma Serbia. Po Serbia, si ka mundësi me në sulmu, kur ne jemi pjesë e NATO-s. Ende pa u fut NATO, në NATO ne jemi pjesë e NATO-s. Jemi pjesë e një ushtërije më të fuqishme në botë. Por ne vëllezër të dashur, kjo propagandë të shtime mendue, sepse ky, që është për momentin në pushtet, do me shkatëruar çdo gjë që e kemi arrit për 27 vitet e fundit. Kurse në këtë moment është prapë mundësia që ne të tregojmë patriotizëm edhe dashuri, edhe kjo bëhet me votën kundër e konkurtit i cili në fakt për momentin po na çon në shkatrim vendit, në raportet këqija, në ekonomi të pazhvilluar, në një sektor të energjisë jashtëzakonisht shumë të dëmtuar, edhe gjitha këto realisht po e çojnë vendin mbrapa, siç thotë kryetari, vetëm rikthesi pi punën kësaj qeverie. Kurse Partia Demokratike e Kosovës është parti shtetëformuese, shtetëndërtuese, gjurma dhe vula e punëve të Partisë Demokratike shihet në çdo sektor në vendin tonë, edhe unë patjetër jam jashtëzakonisht e nderuar që jam pjesë e listës së Partisë Demokratike të Kosovës. Këtë investim tonin apo këtë hap tonin duhet ta quajmë si hap apo veprim kombëtar.
e degraduar është Kosova me këtë qeverisje 5 vjeçare të lëvizjes vetëvendosje. Prandaj, ju lut me mirësjellje, me dashamirësi, që të gjithë së bashku, jo ne këtu që jemi, sepse ne të gjithë kemi votën për Partinë Demokratike, po të gjithë bashkë të punojmë me miq, dashamir, njerëz të mirë, edhe të gjithë së bashku, duke marrë parasysh edhe se çfarë programi ka Bedo Jonda si kandidat për kryeministër, jam i bindur se të gjithë do të punojmë me miq e shpirt, edhe Partia Demokratike e Kosovës do t'ja sjellë fitoren. Për të shërby vendit dhe për t'ju bashkangjit vizionit dhe misionit për një tarme më të mirë, për një Kosovë më të mirë, për një arsim më të mirë, për një drejtësi më të mirë. Andaj, kolegë të nderuar, duke ju falendëruar për mbështetjen e vazhdueshme ndër vite Partisë Demokratike dhe neve si ekip, ju ftoj, nuk kam dilema të ju, po të secili mik juaj, shok juaj, shoqe juaja, edhe 4 ditë, mos pushani, mos zbritoni, flesni me secilin dhe vula e suksesit për Kosovën është numri 130. Na besoni bashkë një ekip, ashtu që kemi qenë suksesshëm në qeverisë lokale, ashtu do të jemi edhe zëri fuqishëm në Kuvendin e Kosovës.